Rikthehemi përsëri së bashku në këtë pjesë të radhës, dashur miq, në këtë moment do të flasim, do të diskutojmë me panelin tonë, me të ftuarit tanë në lidhje me një material i cili është bërë publik në një rrjet social, siç është Telegram, ku raportohen disa të dhëna të cilat lidhen me mercenarët që janë aktualisht duke luftuar për palën e Ukrainës, sepse pikërisht do të flasim për luftën Ukrainë-Rusi. Apo jerin. Po, është vërtet, Rusi-Ukrainë, duke pas parasysh faktin që e ka pushtuar, le të themi, Rusia, megjithëse shoqët ftuarit mbasës janë dakord me këtë term, i prezantojmë një herë dhe t'japim disa informacione. Dritan Goxhaj ish ushtarak është me ne, edhe ish pjesëmarrës në luftën në Kosovë, mirë se erdhe. Romario Sheu, studiues i çështjeve të sigurisë, mirë se vjen Romario. Jasmin Saiti, gazetari gjithashtu në lidhje të drejtë për drejtë. Gazi, përshëndetje. Nuk ishte okay termi Rusi-Ukrainë, duke, pushtimi është... Mund ta vendosësh si të duash. Apo mund ta vendosë, okay, në regull. Mund duke sikur... Është një konflikt midis tyre të dyja, pra thënë, fillojnë nga cilan të duash... Po, por e nisur nga Rusia. Pushtuesi është Rus. E nisur nga Rusia, gjithsesi. Diskutimi që kemi, dhe pse jemi me këtë panel për të bërë edhe një analizë, është pikrisht një, le themi një listë, një listë e publikuar nga Ministria e Mbrojtjes në Rusi. Bëhet fjalë për një listë ku flitet për gjithë mercenarët që marrin pjesë për krah Ukrainës, për krah ushtrisë së Ukrainës, dhe aty janë të gjitha vendet të cilët, nga të cilat kanë ardhur këta mercenarë. Mes tyre, gjithmonë sipas kësaj liste, bëhet fjalë për 192 mercenarë nga Shqipëria dhe 191 nga Kosova. Pra janë 383 shqiptarë në total. Në total. Bëhet fjalë padyshim për lista shumë e gjatë, siç edhe mund ta shihni, bëhet fjalë për mos gabojmë, grupi më i madh është grupi nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, pastaj Britania e Madhe, janë me dhjetra vende. Nga Europa, nëse nuk gaboj, është Polonia e cila kryeson me gati 3000 ushtarë mercenar. Ajo që duam të analizojmë së pari është, ne po e diskutonim pak edhe me kamerat fikura përpara se të nisim gjatë publicitetit me Dritanin, se sa e vërtet është kjo listë, se sa mendon që është e vërtet kjo listë, apo e sakt kjo listë? Nuk është e vërtet, pra nuk është e sakt si listë, është e vërtet që ka. Pra, ka mercenar të huaj, që po luftojnë për krah Ukrainës. Ka luftar të huaj që luftojnë për krah Ukrainës. Normali që ka edhe nga Shqipëria dhe nga Kosova, kjo numër nuk e kalonë shifrën për 25 vetash, numër më i madh është nga Kosova. Në total, thua, 25 vetash Shqipëri-Kosovë total. Po, total. Numri i madh është nga Kosova, diku të rreth 19 veta janë nga Kosova, nga këta janë 5 të ikur nga Kosova, ndërsa pjesa tjetër janë shqiptarë të Kosovës që kanë jetuar në Evropë, pra në diasporë dhe janë larguar qendrën, pra nuk kanë ikur nga Kosova. Janë ish ushtarak apo individ civil? Jo, nuk ka ish ushtarak, janë individ civil që kanë vajtur në fillimet e tyre. Pra në fillimet e këtij konflikti, edhe nga Shqipëria, ata persona që janë në fillimet e këtij konflikti, pra një tre prej tyre kanë qenë para se të fillonte konflikti, pra prej vitit 2018 kur konflikti zhvilloi në Donbas midis separatistëve të Donbasit dhe forcave ukrainase. Pra kanë qenë që atje dhe i ka zënë konflikti atje. Dhe dy të tjerë, të cilët kanë qenë aktualisht bashkëtonin, pra ose të martuar me ukrainase në Ukrainë dhe i ka zënë konflikti atje dhe janë bërë pjesë e konfliktit. Mirë, pra nuk ka të vajtur më pas konfliktit. I themi dot publikut çfarë do të thotë termi mercenar, se po e themi, po ndoshta ka nga ata që nuk e din. Çfarë do thotë mercenar? Atë sipas konventave të Gjenevës, sipas konventës Gjenevës është përcaktuar që mercenar është ai person i cili shkon për të luftuar në një konflikt nga një vend i tretë dhe nuk është shtetas ose kombas, pra nuk ka as kombësi, janë shtetësit të vëndeve në konflikt. Që janë të përfshirë në konflikt. Që në këtë rast do ishte Ukrainë ose Rusi. Janë njerëz se cilët paguen? Absolutisht paguen. Pra, që do thotë, por, Mario, se shoqë. Doja të thoja që vetë koncepti mercenar, ashtu si që shpjegoj edhe Dritani, ka të bëj me personat vullnetar që luftojnë në konfliktet tuaja, që nuk janë pjesat i konflikti, po që edhe paguen për atë punë. Edhe paguen se tani vullnetar dhe të paguash janë dy gjëra të ndryshme. Paguen për atë punë, sepse nëse do ishte vetëm vullnetarisht, quhen luftëtar të huaj, foreign fighters. Siç kishte edhe në zonat. Por nëse është mercenar, do thotë që paguhet. Kur është mercenar, është edhe që paguhet për atë punë. Pra është një ushtar i huaj që i ka një rrogë mujore. Dritan ndërhy sa herë të bësh të diskutojmë. Kemi një rast shumë. Franca ka. Po, gazi. Shiko, në rastin konkret, edhe në luftën e Kosovës ka pas luftëtar të huaj që kanë ardhur. Nuk po flasim për shqiptarët e Shqipërisë apo shqiptarët e Maqedonisë që kanë marrë pjesë në luftën e Kosovës. Se shqiptarët e Shqipërisë kanë pas në çështjen kombëtare. Po, disa prej tyre, duke qenë se pjesa më e madhe në Kosovë janë musliman, ka pasur edhe disa luftëtarë të cilët kishin ardhur nga vendet e tjera, në rastin konkret, nga Bosnia-Hercegovina që kemi pas në Bosnia-Hercegovina. Ja, një sekundë, një sekundë të përfundoj. Vetëm ta përfundoj dhe pastaj e kundërshtojmë. Po, gazi.
janë, ka qenë një numër shumë i vogël, dhe më thonë ka qenë individ, mund kënë qenë diku të 13-14 veta, mirë po ka pasur, të cilët kanë ardhë dhe kanë luftuar në 99-ën, në muajin e parë të 99-ës, dhe janë larguar automatikisht nga kjo pjesë, duke qenë se ju rrezikoi edhe familja atyre që kishë në Bosnje. Kjo është tani, ta gjithë dhe dritanin, me që po thotë që nuk është e vërtet, nuk është e sakt. Zotë dritanin nga Kosova jam. E di që e nga Kosova, po unë kam qenë pjestar i shtetit shqiptar të Kosovës dhe rasti cili ju po thoni nuk ka ndodhur në 99-ën, rasti cili ju po ndodhni ka ndodhur në vitin 1998, në korrik të vitit 1998, ka ardhur një grup nga Bosnja, kanë qenë diku të rreth 20 luftëtarë nga Bosnja, të cilët kishin luftuar për krah shefit të shtabit të ushtrisë. Pasi ka periudhën atë, një sekondë të sqaroj. Pra, të sqarojmë publikun. Kishin luftuar për krah shefit të shtabit të ushtrisë shqiptare të Kosovës Bislim Zyrapi, i cili kishte qenë në luftë në Bosnjë. Kundër sërbe dhe erdhën më përmend se të lutem gazetarë në Skype dhe nuk dëgjohesh i plot. Pra, kanë ardhur zotërit dhe kanë kërkuar të jenë pjesë ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe ushtria shqiptare e Kosovës nuk i ka pranuar, i ka thënë që nuk mund të pranojmë për arsye se ata kishin ardhur për shkak të ideologjisë së tyre fetare, pra për shkak të ideologjisë islamiste dhe ne për këtë arsye nuk bënim luftë fetare, po bënim luftë kombëtare dhe nuk i pranuam në radhët tona dhe pas një jave janë larguar dhe asnjë luftëtar nga Bosnia s'ka, por ka pasur nga vendet e tjera të Evropës. E preku dhe Gazi. Pra. Ta u larguar me një kanë luftuar, por nuk kanë një kanë. Pra, është saktë vetëm periudha kohore nuk po. Periudha kohore dhe nuk kanë luftuar as ditë. Nuk kanë marrë pjesë. Po ti Goxha, po flasim për një kërkesë për t'u antarësuar ose për të luftuar si luftëtar ishte çështja e luftëtarëve të huaj. Ka pasur luftëtar të huaj, po. Po pra, të lutem. Ta sqaroj edhe pjesën time sepse unë jam shumë mirë dhe besoj se jam edhe më shumë i informuar pavarësisht se ju keni qenë edhe pjesë e ushtrisë së. Tani mos e kthe personale, Gazi tani kush ka më shumë informacione? Po flasim për kush di më shumë. Të lutem, edhe pjesa që ata kanë qenë pjesë e ushtrisë lirimtare kanë ardhur për t'u antarësuar në këtë, mirë po nuk kanë qenë me pagesë. Kjo ishte logjika që ti thënë ishte, okay, pra, ishte bullnetar. Askush ka qenë. Po, pra, nuk e kishim tek pjesa e pagesës ashtu. Në rastin konkret, shqiptarët të cilët kanë shkuar në Ukrainë për të luftuar, që është një numër shumë i vogël, janë nisma individuale dhe nuk mund të cilësohen si ushtar ose mercenar të marrë nga Kosova. Absolutisht shteti i Kosovës nuk ka asnjë lloj lidhje me këtë histori. Gazi nuk e di po e vendose tik të klub. Pra se nuk e tham asnjë sekond shtetin e Kosovës. Mercenarizmi është gjithnjë individual. Po pra. Janë mercenar. Në rastin konkret, marrësh dhe të adresoj, nuk po flasim për, është vetë Rusia që insiston të fusë gjithë pjesën e gjithë botën që i ka dalë kundër saj. Mirë, oke, me që dolem këtu, se doja të pyesja, të pyes dritanin, natyrisht edhe Romarion dhe ty, kush është qëllimi i publikimit të kësaj liste nga ana e Rusisë? Atëherë, qëllimi i publikimit të kësaj liste nga ana e Rusisë për rastin e Shqipërisë dhe Kosovës është që të barazojë. Aktualisht kemi në radhët e forcave ruse janë diku rreth 360 vullnetar serb. Okay. Që luftojnë për krah forcave ruse në Ukrainë. Por ama një serb ishte në favor të Ukrainës. Dhe duan që të barazojnë këtë idenë, pra, që shikoj edhe nga Shqipëria dhe nga Kosova, po luftojnë në të njëjtën kundër Rusisë, pra. Serbët po na ndihmojnë neve, ju po ndihmoni Ukrainën, pra keni dalë kundra nesh. Pra, duan të bëjnë të balancimin politik. Ndasi, thjesht ndasi dhe këtë balancimin politik. Po që nuk qëndron biles para 8 ditësh, Ministria e Mbrojtjes e Rusisë ka dëgëruar 30 nga këta mercenarë serb. Nga këta luftëtarët e huaj, po, serb. Që luftojnë për krah Rusisë. Çfarë më shqetëson mua nga shifrat që ka bërë publike e Rusi, nëse janë të vërtetueshme apo jo, është fakti që ka patur edhe jetë të humbura, nëse i referohemi Shqipërisë, ja vetëm ta gjej pak sekonda Eriona sepse është një shifër e lartë, ishin më shumë se 80 shqiptarë të cilët kishin humbur jetën. 87 nga Shqipëria, 84 nga Kosova të vrarë, sipas kësaj liste, ëh, sipas kësaj liste. Po është fiktive thot Goxhaj. Pak ju lutem. Po Gazi. Në qoftë se do të ishte kjo shifër sa pretendon Rusia, Shqipëria dhe Kosova janë një grush të vend dhe merret vesh në çdo individ sikur edhe një vetëm të ishte vrarë. Jo më 87 ose 84. Janë 87 nëna shqiptare që mund të kishin çfarë. Do kishim shumë familje që do vajtonin apo do përcillnin fëmijët e tyre, po thua djemtë e tyre dhe do bëj një farë mënyrë lajm, do përhapej. E qartë. Gjitha ne kemi traditë që edhe nëse do të jetonin ata jashtë vendit, që nëse kanë shkuar nga Europa për të luftuar në Ukrainë, natyrisht trupat e tyre do të cilëshin në Shqipëri ose në Kosovë. Dhe një gjë të tillë ka ndodhur asnjëherë.
Me që e mure fjallën, Gazi. Me që e mure fjallën, na lërë të bëjmë pyetje. Ke një mendim ndryshe, pra pyetja është e njëjtë për të tre, do pyes dhe Romario më pas. Kush është qëllimi i publikimit të kësaj liste? Çfarë kërkon Rusia të thotë, çfarë kërkon të bëjë? Përfshirja e gjithë vendeve evropiane dhe botërore në luftën kundër saj. Kjo është insistimi i Rusisë që t'i përfshijë të gjithë, që ajo është e vetme dhe të gjithë të tjerët janë kundër. Edhe mbështetja e një Serbi është në krah të Ukrainës, ajo është formë e balancimit, siç tha edhe zoti Gogjaj më herët, që janë 300 e ca ose 360 serb. Publikuar serb. Mirë, po ky është shumë, kjo shifër shumë më e lartë se sa aq, sepse ne e dimë qartësisht se në Serbi është një numër të cilët Serbia i ka të mirë trajnuar, dhe ata ushtarak janë nga shtëpitë e fëmijëve dhe nuk kanë prindër, dhe zakonisht Serbia i përdoret si mercenar, sidomos në zonat ku janë në mbështetje të saj. Pra jeti, pra, lindi rriten me logjikën për të bërë mercenar, ushtar me pagesë. Po. Kjo okay. Është, domethënë, kjo ka qenë gjithmonë historia e ta quajm shtëpive të fëmijës në Serbi është e financuar nga kisha serbe, dhe kisha serbe ka këta, domethënë, që i përdorin në çdo luftë ku ajo ka. E trashëguar besoj nga Rusia, sepse atje është si praktikë kjo, me sa di unë. Praktika është e gjithë slave kjo është. Domethënë në vendet slave kjo është përdorur masivisht. Edhe në luftën e Kosovës, para luftës në Kosovë, janë përdorur shtëpi të fëmijëve, ose ka pasur raste kur nënat e fëmijëve që kanë lindur edhe në maternitetet e Kosovës, qoftë në Prishtinë, Prizren, Gjakov ose në Pejë, në vendet ndryshme të këtij vend të Kosovës, kanë ndodhur që nënave ju është thënë që fëmijët e tyre kanë vdekur dhe janë varrosur nga spitali. Në realitet ata fëmijë janë marrë dhe janë dërguar në shtëpitë e fëmijëve në Serbi dhe më pas janë përdorur. Për të përdorur për e kuptuam. Romario, po. Besoj se pyeta që u shtruat është më thelpsoria në këtë diskutim, pasi shpesh dalin lajme të tilla, edhe kjo nuk është lista e parë që kanë nxjerrë Rusia, edhe para një javë para se të niste lufta e plotë në Ukrainë, sërish ndori një listë ta prodhosh të listë, dhe un po të vije me prodhoj një listë. E drejtë, edhe besoj që ne nuk duhet të fokusohemi as pak tek përmbajtja e kësaj deklarate, më shumë se sa tek qëllimi, siç e theksuat edhe ju. Edhe qëllimi besoj që është nëpërmjet mjetit të dezinformimit, i cili kalon edhe në komunikim strategjik. Dhe komunikimi strategjik në kupton që t'ja përsh mesajin e dur tek personat e dur në kohën e dur. Kush është mesajin që po të japin? Mesajin që mendoj se kërkojnë të japin është që në Rusi të ketë sa më shumë bështetje për luftën, pasi duke që lufta edhe ka konsumuar goxha edhe besimin e publikut tek institucionet. Me rezultatin e zgjedhjeve dhe fitoren e radhës dhe Vladimir Putin. 96%. 87.8. Gati 90% mo. Asnjëherë nuk e di se si zhvillohen zgjedhjet në Rusi. Mirë, tjetër gjë kjo. Prit, gazi, prit. Gazi që zjarë sot. Duke dhe një puntat vetëm ty. Duke dhe një informacionet të tila që shumë shtetet të ndryshme janë duke u bashkuar kundër Rusis. Edhe krijohet edhe më shumë ajo ndjenja kombëtare që të bashkohemi sërish. Pra, një lloj uniteti kombëtar, shihni se po na të gjithë janë vënë kundër nesh, duhet të fortjemi bashkë edhe në këtë luftë. Është drejtë, edhe ta portretizoj Rusinë sikur është pak a shumë si viktimë që nuk po e kërkon ajo luftën, po që i imponohet. Pra, kjo listë nuk është për Europën apo për ekstraterritorialitet, është për rusët kjo listë. Besoj që kjo listë është fillimisht për popullin rus, edhe së dyti është edhe për vendet të cilat kanë një lloj simpatie ndaj Rusisë. Për shembull, duke nxjerr këtë listën që ka shumë shqiptarë dhe ka shumë bosnjakë dhe nga Kosova, të cilët luftojnë në Ukrainë, mund të bëhet edhe një lloj thirrje për vetë personat slavë të Ballkanit, që edhe ata të bashkojnë radhëve të Rusisë në mënyrë që të luftojnë kundër atyre që ata i konsiderojnë si armiq. Besoj që është e gjitha një lloj disinformimi. Bumerang duke të thënë për te pjesës popullit të Rusisë, po duke i thënë europianëve, amerikanëve, çon sikaj që shihni, apo qoftë edhe shqiptarëve, janë me qindra që po marrin pjesë në këto luftime. A mund të jetë efekti i kundërt që të vinë të tjerë, të shtohen edhe të tjerë që të kontribuojnë edhe të vinë si vullnetar? Mund të jetë kjo, po mund të jetë edhe që shumë persona të tjerë nga këto shtete që shohin që ka luftëtar tuaj mercenar, të ndihen sikur nuk po bëhet gjëja e gabuar që mos shkohet të bëjë më shumë, të ketë më shumë përpjekje shteti që t'i pengojë këto sepse nuk duhet të marrin pjesë në një konflikt tuaj. Pra ti referon sa kanë shkuar? Dhe me sa jam vrarë, se dhe shifra sa jam vrarë, 87 tregon që shumë prej tyre. Po pse thua nuk duhet të marrin, është e jashtëligjshme të qenë mercenar? Po, është e jashtëligjshme që në vitin 2014. Pra nëse një shqiptar shkon dhe merr pjesë në këtë konflikt dhe lufton për krah Ukrainës, kur kthehet në Shqipëri dënohet?
Kodi penal u ndryshuan në vitin 2014, nëse mund të vazhdoj. Po. Edhe neni 265.abc dënon pjesëmarrjen në konflikt tuaj, organizimin për pjesëmarrjen në konflikt tuaj, edhe bërjen thirrje për pjesëmarrjen në... Nga 3 deri në 15 vjet. 3 deri në 15 vite burë. Gazi, sa interesante që në kërka ama për këta shtetas që shkojnë si mercenar, sepse që të rezikoj jetën, duhet mja për shifër e cilat ma ndryshoj këtë jetë nëse mbi jetoj. Shiko, shifrat mund të jenë shumë të larta sa i përket pjesës pagesës, mirë po kjo gjë nuk ndodhë, sepse ajo listën që së është publikuar, leti publikoj me emra Rusia dhe të shohim pastaj se kush janë këta persona, sepse familjet e tyre, Shqipëria dhe Kosova janë shumë të vogla si shtete dhe shumë kollaj është për të identifikuar këta persona të cilët Rusia pretendon se luftojnë krah Ukrainës. Mjafton me mbi emra dhe shumë thjesht ne mund t'i gjejmë se kush janë ata. Edhe kjo është e qartë që nuk ka ndodhur edhe nuk ndodh. Mm-hmm. Mirë po ka një rast tjetër, ku Rusia tashmë ka sulme nga brënda vendit. Ka tre grupet e ekstremit të djatë, si që është legjoni për lirinë e Rusis, forcat vullnetare ruse dhe batalioni siberian, që kanë nisur tani luftimet kundra forcave dhe ruse. Pra, ok, që t'ja themi publikut, ka dhe rusë që janë në kratë Ukrajinës? Po, jenë bastisur disa qytete, si që është Krusk, është një Belgorod, jenë disa qytete të cilat janë tashmë janë rreshtuar, si të thuash, në kratë të Ukrajinës, mirë po për balë Putinit, për të kundrështuar forcën. Dhe janë edhe ishë Republika Sovjetike, naturisht, a? Ja. Ka mercenarë nga... Shiko, ke muslimanët që janë çeçenët që janë arrestuar krah Rusis. Mirë po janë vende të tjera siç thash, është pjesa e Siberis. Janë këto qytete të tjera që janë në veriun e Rusis që janë arrestuar krah Ukrainës, mund ta quajmë, mirë po kundra Putinit. Dhe kjo i ka shkaktuar shumë probleme. Pra logjika e armiku i armikut tim është miku im. Po, tani në rastin konkret ata janë duke kontrolluar qytetet të mëdha, siç e përmenda më herët, siç është Belgorodi. Ai është qytet goxhë i madh në Rusi dhe është shtet që menaxhon goxhë resurse në atë zonë. Ta shohim edhe një herë atë listën, një sekondë, ta shohim edhe një herë atë listën nëse është mundur regjia, se mos gabojmë, është Kirgjizistani, do të thonë ka disa ish Republika Sovjetike. Gjeorgjia, nga Republika Sovjetike është Gjeorgjia ajo që Gjeorgjia ka më shumë mercenar. Mi mirë, flasë si pas kësaj liste, mund mos jetë e vërtet, pra, po si pas kësaj liste, ka antar, tani ti po thua në realitet, ka apo jo nga ishë Republikat Sovjetike? Në realitet ka nga ishë Republikat Sovjetike dhe është Gjeorgjia jo e cila kryeson dhe ka numërin të madhë, bile se Gjeorgjanët kanë edhe legjonin të tyre, pra legjonin Gjeorgjan në Ukrajin i kryuar për vitit 2016, nuk është kryuar të ashti. Nuk është e kutoj. Dhe një pjesë e shqiptarve janë pjesë e këti legjonin. Okej, tani me që e përmundi Arjoni dhe naturisht është një loj, më thonjë za një loj kurioziteti, për qëfar pagesa është po flasim? Pagesa që dojnë nga 3.500 dolar në muaj, deri në 8.000. 3.500 dolar në muaj, deri në 8.000 dolar në muaj. Rritam, rezikohet jeta për ajsa të shmer një kamarier në Gjermani? Po varës e si e shohen, pra, kamarierit të bëj kamarierin, kurse aji ka njerës si lëtë këtë qështjen e ushtarakës, këtë qështjen e luftës e kanë edhe mund të kene edhe pasion, mund të dojtë personit dhe të shkoj të aprovoj luftën, pra atë që shef televizor të aprovoj dhe mërë dhe profitimin. Pra, kryoziteti është dëshira, është vëndë, pra, nuk shkoj të shkoj të pagesa. Ta Amerikës Latine, se si pas burimit që kemi, antarët, mercenarët e Amerikës Latine, ata që paguen dy fish, për shkak të largësis. Jo, nuk paguen dy fish askush, pagesat janë fikse të përcaktuar nga legjoni i huaj Ukrajinas. Ata i kanë bërë standartet dhe në fillimet e luftës ata pranonin me fjalë pa kriter, pra mjafton të shkoje edhe pse nuk ishe të kaluar ushtarake. Kurse tashmë prej 2023 ata kanë ndryshuar standardet, standardet aty është që pranohesh në rast se ke të paktën 2 vjet eksperiencë ushtarake, pra minimale të kesh 2 vjet. E vërteton nëpërmjet dokumentacionit, nëpërmjet gjërave që mund të çosh. Qartë, se mund ta shosh dhe në terren. Ndërkohë, kush i paguan? Yes, të tapis pak me qemi këtu. Do kishe shkuar? Jo, nuk është lufta jo, nuk na përket neve dhe do të shatën atyre që kanë vajtur që të kthehen se nuk është lufta jonë. Pra ne nuk kemi pse vritemi. Nuk gjen as edhe një gjë për se të luftosh. Nuk kemi pse vritemi për sllavët, as të jugut as të veriut. Shumë e thjeshtë. Ata zoti Gogjaj do të mbështes pjesën e zotit Gogjaj sepse nuk është lufta jonë dhe mbi të gjitha
ka qenë, i vetë Ukraina si të kanë qenë krah Serbisë në luftën kundër shqiptarëve të Kosovës. Oh. Dhe unë do të quaj të turpshme nëse do të shkonte një shqiptar do të pranonte dhe të luftonte në krah të Ukrainës. Ata vërtet janë, do më thonë, është një popullat civile që mund të rezikoj, mirë po. Nuk mundet një njeri, që ka një gjak shqiptar që të marri për 3.500 ose 10.000 euro të vej gjakun e ti shqiptar krah Ukrainës që ai Ukrainë më herët e ka luftuar Kosovën dhe e ka insistuar. Dhe nëse nuk gaboj as nuk e ka njohur Kosovën si shtet apo jo. Ja. Nuk e ka njohur. Që Kosova vazhdon ta mbështes Ukrainën, ka qenë një nga vendet e para që ka sankcionuar Rusinë. Edhe sot dhe kësaj dite, edhe në takimin e fundit, madje ku pretendoi edhe presidenti i Kosovës Vjosa Osmani, që t'i kërkoi njohjen. Zelenskit njohjen nga ana e shtetit të tij, ajo gjë u pamundsua duke pas parasysh edhe ndërhyrjen e kryeministrit shqiptar që ajo çështje të kalonte në një stad tjetër duke i dhënë të drejtë Serbisë që të vinte veton e saj që ajo të kishte dominimin për kërkesat që do t'i bëheshin Ukrainës në atë summit. Kjo do më thënë ishte e turqme edhe nga anë Shqipërisë, sepse ky dominim ose ky sankcionim i Kosovës që të mos hapte një temë diskutimin lidhje me këtë çështje, sigurisht që e dëmtojnë pa fundësisht okay, Kosovë. Tematik tjetër, po mund të diskutojmë se është interesant. Unë doja të kuptoja këta, se ne folëm për mercenarët, folëm për shifrat, kush i paguan? Kush është ai që jep lekët? Është një individ, është një institucion? Se në këtë rast janë shteti i Ukrainës. Si funksionon? Ka, janë për pjesën e pagesave të këtyre, me thënë drejtën, nuk është se kam informacion për këtë pjesë. Më shumë e shikoj tek pjesa e gjeopolitikës. Ani nuk e ke apo nuk do ta thuash? Jo. Po dhe mund të mos e thot, mos të doj ta thot. Si është preja të gjitha ato që thua duhet jenë të sakta, të drejta, po jo të gjitha të sakta duhet të thuan. Okej. Po, përpara se të kalosh tek tjetra, nëse mundet mbase marrë një përgjigje nga Dritania apo se edhe nga Gazi, kush paguan në këtë rast? I paguan qeveria e Ukrainës një pjesë ose një pjesë paguan nga donatorë të ndryshëm. Edhe numri që paraqesin rusët për shumë vende të tjera të Evropës, që është i egzageruar, është për shkak se ata monitorojnë këto rrjetet sociale dhe në rrjetet sociale po të hysh, kryesisht në Telegramin Ukrainas, do të shohësh shumë që hiqen nga shumë vende të tjera, Ukraina të cilët kërkojnë donacione për blerje armatimi, lëvizje mjetesh, lëvizje gjërash dhe në bazë të tyre ata thonë që përsaktë që ky numër i përket kësaj. Pra i përket këtij shteti. Qartë. Dhe ka edhe raste që ka pasur edhe në këto telegramet të Ukrainës, edhe në gjuhën shqipe kërkesa për donacione nga shqiptarët e Evropës. Absolutisht janë për rreme. Janë për shembull Ukraina para një muaji arrestoi 6 pjesëtarë të saj, të cilët kishin disa muaj që deklaroheshin në rrjetet e telegramit të Ukrainës, sikur kishin ngritur një batalion turk në Ukrainë. Dhe realiteti ishin vetëm 6 persona, vetëm 2 prej tyre flisin turqisht, që kishin bërë një rrjet të kishin hapur edhe një faqe interneti dhe merrnin donacione nga jashtë, ishin mashtrues. Pra, qartë. Ndodhet edhe kjo, pra, edhe për shkak të kësaj. Investime. Po Gazi, do të ndryje këtu shkurt, të lutem. Është një agjenci që quhet Agjencia për Shpëtimin e Ukrainës që menaxhon këto fonde dhe paguan këta persona me anë të llogarive bankare që kanë jashtë Ukrainës. Pra, kjo agjenci përcakton vlerën e një ushtari dhe më pas bëhet pagesa. Dhe kjo është agjenci që varet nga institucionet qeveritare? Nga institucionet qeveritare ruse. Madje për këtë agjenci jo ruse, ka pas ukrainase. Ukrainase, më falë, okay. Ukrainase. Okay. Dhe kjo agjenci më herët ka pasur edhe një tentativ për pjesën, sa i përket pjesës e korupcionit, sepse ishte edhe më herët një aferë për menaxhimin edhe të armëve, edhe të këtyre fondeve, që personat e caktuar i merrnin këto fonde dhe i cilësonin sikur kishin paguar këta mercenarë, ndërkohë që ato fonde i qonin në familjet e tyre. Po mund të ketë edhe nga ata që bëjnë sikur janë aty dhe në të vërtetë janë aty, mund të shkojnë 2 ditë në teren dhe më pas rriqen. Jo? Po, nuk. Jo, çdo komandant ka batalionin e vet dhe nuk mundet që ai, domethënë, jo pjesë është kontrolli i përditshëm, nuk mund të ndodhë që ai të fshihet edhe të bëj sikur po lufton. Qartë, Romario, po. Po, para se të kaloj tek pjesa e gjeopolitikës, edhe unë jam dakord me parafolsit, besoj që Shqipëria institucionalisht si shtet ka mbajtur gjithmonë krahun e dur në konfliktin Rusi-Ukrainë, edhe besoj që Shqipëria, po edhe vetë civilët, nuk duhet të kafshojnë më shumë se që mund të përtypin në këtë konflikt. Tani, besoj që angazhimi i Rusisë edhe në nxjerrja e listave të tilla të ngjashme her pas here, ka të bëjë me
nxitjen edhe të konflikteve në Ballkan. Rusia nuk e ka Ballkanin Perëndimor si një zonë kryesore strategjike për të, pasi kështu janë më shumë Republika Sovjetike. Por dhe, do t'i shërbente një vatër e re konflikti pikërisht, në Ballkan. Po, se kështu argumentohet prej kohësh. Nëse lexojmë edhe dokumente strategjike të politikës së jashtme ruse, është përmendur Ballkani Perëndimor vetëm një herë në një dokument të vitit 2013 e nuk është përmendur herë të tjera. Po megjithatë Ballkani si rajon ka rëndësi për Rusinë, pasi është një rajon i cili nga i cili mund të shkaktojë edhe pak probleme nervore për Bashkimin Evropian, për Perëndimin. Pra, është një shërje vogël që Rusia mund ta përdori pikërisht për të shfokusuar vëmendjen, për të hequr vëmendjen nga konfliktet e tjera, për të konsumuar burimet edhe energjitë e Perëndimit edhe të Bashkimit Evropian. Gjithashtu, përveç kësaj pjesës, është edhe në përmjet angazhimit në Ballkanin Perëndimor, ashtu si edhe në rajonet e tjera, Rusia përpiqet që të rikthej këtë imazhin e një fuqie të madhe, i cili është dobësuar pa dyshim dekadat e fundit. Gjithashtu, edhe Ballkanin Perëndimor përdoret edhe si një loj mjeti, në përmjet të cilit Rusia kryon precedente të reja. Për shembull, pavarësia e Kosovës, ndërhyrjen e NATO-s në Kosovë, e cila u bë për të parandaluar një konflikt etnik pas termin etnik. Po të cilin ama e shfrytëzoi Rusia në momentet caktuara, qoftë edhe me Krimen. Po që u bë. Jo, e shfrytëzoi, jo e përmendë. Pa një mandat nga Kombet e Bashkuara kjo ndërhyrje, edhe këtë Rusia e përdor për të ndërhyrë në shtetet e tjera, madje edhe tek Donjesku, edhe në Krime kur u bën zgjedhjet, pak a shumë përdorte një precedent të ngjashëm me atë të Kosovës. Për sa kohë ju e bë të Kosovën të pavarur, ashtu edhe ne po bëjmë këto të tjera. Edhe diçka të fundit. Po, lutem. Gjithashtu përdoret edhe një lloj precedenti që duke angazhuar vendet perëndimore në zonat, në shtetet që janë afër me Rusinë, për shembull në Gjeorgji, në Moldavi, në Ukrainë, në të cilat këto shtete dëshirojnë që të bëjnë anëtare të Bashkimit Evropian, të bëjnë anëtare të NATO-s, Rusia këtë e shikon edhe si një lloj sulmi ndaj shtetit të tyre, i cili kërcënon sigurinë. Dhe po ashtu në këtë formë edhe Rusia kërcënon Ballkanin Perëndimor. Edhe është një logjikë. Logjikë pikërisht është një logjikë tit for tat me thime të njëjtën monedhë. You mess in our region, we mess pra, in yours. Ti merresh në ti vjen edhe përzihesh në rajonin tonë edhe ne vim në rajonin tonë. Tani thjesht një batutë, jo gazi të lutem, janë sekondat e fundit dhe kam një gjë së pari një kuriozitet, meqë u përmend madhështia e Rusisë. Mbase nuk e di se sa e madhe është Rusia, por Vladimir Putin me këtë fitore të radhës dhe me këtë mandat 6 vjeçar, nëse e përfundon, bëhet lideri më i gjatë në Rusi, udhëheqësi më i gjatë duke ja kaluar dhe Josif Stalinit në 200 vitet e historisë së Rusisë. Më thjesht si kuriozitet. E fundit pyeti që kam për Dritanin, dikush më shkruan, nuk e di se sa eksaktësh, po dua të pyes domethënë, jo se vën dyshim informacionin, që ka patur forca të Ukrainës që kanë marrë pjesë edhe në luftën në Maqedoni. Dhe kundër disa grupeve shqiptare, kundër shqiptarëve atje. Jo, siç e tha edhe Gazi. Ukrainësit kanë marrë pjesë me armë dorë vetëm në Kosovë përkrah forcave serbe, dhe ajo njive si kanë marrë pjesë kryesisht në betejën e tabelëve të Llapashticës 90 orë të vitit 1998, një betejë atë. Atë kanë qenë një është ky konflikt por është grupi i Maqedonisë së Veriut. Dhe në Maqedoninë e Veriut, shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut nuk ka pasur Ukrainës. Pra, nuk ka pasur Ukrainas në Maqedoninë e Veriut. Në Maqedoninë e Veriut, Ukraina ka dhënë ndihmë ushtarake për Maqedoninë kur nisi konflikti, duke i dhënë 8 helikopter, 30 tanke, rreth... Gjërat vogla, armatime të vogla, armatime të leta, helikopterët e tanke. Po, të cilat ja mori prapë sërish mbrapa, ta shtë më vjetë nëse mbani mëndë që Maqedonia i dha tanket sërish të Ukrainës. Në riktheu tanket e veta, pra. Ok, e fundit gazi, po? Po, ajo që do të thoja tek pjesa e Rusisë, dominimi i saj në vendet e Ballkanit Perëndimor, ajo ka një pikë strategjike siç e kemi cilësuar edhe më herët që është nishi, ajo ka një pikë që kontrollon gjithë pjesën e Ballkanit Perëndimor. Duke pas parasysh edhe pagesat ose spionazhin e saj që ka qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë dhe gjithandej. Pra, mante kësaj pike që ka në nish, ajo ka një pikë strategjike që kontrollon edhe vendet pjesëmarrëse të NATO-s që janë në Kosovë. Ajo është pjesa ku ajo monitoron çdo lëvizje të NATO-s, sepse me satelitet e saj dhe me kontrollin që ka më anë të kësaj pike në nish, ajo është mjaft e vezhguar ose mjaft e kontrolluar nga gjithë pjesa tjetër e Ballkanit Perëndimor. Pra, ajo vëzhgon çdo gjë, çdo veprim të vendeve. Qartë. Gazi, shumë faleminderit Dritan, faleminderit Romario, faleminderit, ne shkëpusim këtë bisedë.